Mediat para drejtorisë së policisë së Tiranës ngelet për të parë nëse do të flasë dhe do të ketë një reagim në lidhje me situatën. E ndjekim atë. Kam shtyrë që do të dojtë përshëndesi njerëzit një herë. Po supërzit, po supërzit se ke, da ke leve këtë gjithë. Parësa, Zotë Selani ta shkur po takohet me mbështetësit që kanë ardhur këtu para drejtorisë së policisë së Tiranës, ende nuk ka zgjedhur që të mbajë një fjalë për mediat, ndërkohë që po takon dhe po përshëndetet me mbështetësit të cilët... Dërësia të shkojnë dhe në vetë. Ose i vetë të të rritë me e në botë. Po partim. Mos t'i ullë të rëtë lera. Mos t'i ullë të rëtë lera. Mos t'i ullë të rëtë mas nga e vervin. Da kjesë patrishë për të dokë. I kam thënë është një betejë që nuk përfundon, nuk është një betejë.